Të ndërshëm vëzër, krenaria dhe mburja e muslimanve me fejnë që e kanë. Mburja e muslimanve pa marë parasi që litë kompit të kojnë me fejnë që e kanë. Nuk ka nevoj as njëherë, dykujt për nesh të vjenë mare, ta të regon fejnë që e ka, ose ta falë namazin ati ku është, ose ta gjëra Ramazanin ati ku jeton. Por se cili për nesh e ka obligim të mburët dhe të krenohet me fejnë që e ka, Allahu Gjeleshanu thot, huë ledhi bëthe fil umijin e rësula, ajo është i cili të gjahilat të paditurit të dërgoj një pegamer, minhum jetë lu, alejhim ajatihi, e pasta jo lezoj ative ajetet, u jëzë kihim dhe filloj të pastron, u ju allihum muhumul kitabe, dhe u kamsu librin, u al hikmete, e pasta i sunetin e pegamerit a.s. u inkanu min kablu, le fi dholali mubin, edhe pse më herët, kanë qenë ignorant, kanë qenë të paditur. Dhe më thonë një popull i paditur, mërënda 23 viteve bëhët i ditur dhe bëhët popull i njofshëm bot, ato kanë qenë me kelit. Por 23 vjetë, sa pengamire e islami ka thirë në fej, njerë kanë qenë të panjohur, të paditur, gjahila, mirë po kërë kanë pranu islamin, janë krenu dhe janë mburë me islamin edhe Allahu Gjeleshani kanë ngritë lartë. Të ndajshëm vëzër, një pyetje shumë e thjesht, me qka të mburemi ne në qëfëse nuk dim mu mburë më islamin, me qka të krenohemi, me qka të lavdrohemi në qëfëse nuk dim mu lavdru më islam. Në qëfëse që nuk lavdrohemi më islamin, a kemi të qka tjetër që mund mi mu lavdru? Nuk ka, se se cili lavdrim ka një mangësi, por a qka lavdrimi mëj mirë për në është, elhamdulillah që jemi musliman dhe lavdro kuto që shkon, mos të dvjere mare mu lavdru më islam. Ama me pun tjera në që fëse lafdrohemi, mundet me pas në një maksi. Ama feja nuk mundet me pas maksi. Por, edhe si shqiptar nuk ban me mohu kampin ton. Allahu ashtu ka dasht, gjakun e kemi të atil. Nuk mundet me ndru gjakun. Ti mundesh me ndru emrin bë emrin. Ti mundesh me ndru pasaportin. Ama gjakun se me ndronë. Edhe ai që është bosnjak, edhe ai që është turk, edhe ai që është Allahu alem që kanë njerëzit me kam. Mirë po, do me thonë, ne mburemi me atë që jemi dhe nuk ka nevoj me ndryshu për qefin e dikuj tjetër. Kush jemi ne në qëfëse nuk është islami? Mos kishim qenë në musliman, kush do t'ishim? Do t'ishim ata që jemi si shqiptar, si turk, si bosnjak, mirë po nuk do t'ishim musliman. Nuk të da dishim nderën, nuk të da dishim respektin, Allahu alem qëfar jetë të të kishim. Të ndërshë vëzër, unë sot do të flasë për do sahabe, se si ata janë mburë me islam dhe nuk ju ka ardhë mare me qenë musliman. I pari për të cilin do të flasim sot para jush është Sa'd ibn Abi Waqqas. Sa'd ibn Abi Waqqas radiallahu anhu ka qenë komandant prej komandantëve të ushtrisë islame të asaj kohe dhe ka marrë pjesë në luftën e quajtur Al-Qadisije. Në luftën e quajtur Al-Qadisije, në këtë luftë ka qenë komandant kryesor Sa'd ibn Abi Waqqasi dhe ka luftu kundër Rustumit. Rostumi ka qenë i përkrahur nga mbreti Kisra edhe një mbret tjetër Enushruan, shtu e ka pas emrin. Mirë po neve, ne kemi të bëjmë me Sa'd ibn Abi Waqqasin dhe Rostumin. Rostumi si mushrik i asaj kohës, i pabesimtar i asaj kohës, ja dërgon një letër Sa'dit edhe i thot kështu, dërgojme një ushtar tandin që une të flasë ma atë se si do të abajmë punën e luftës, si do të luftojmë. Mirë po, Rostumi e ka pas qëllimin kur të thretat ushtarin e muslimanve të pështërsonat. E ka ditë që fukaraja në musliman të pështërson, të jahump autoritetin, të jahump atë mburin dhe atë krenarin. Mirë po,
Sa'di radiallahu anhu e zgjedh një sahabe me emnin Rib'i ibn Ebi Amir. Shtu e ka pas emnin Rib'i ibn Ebi Amir radiallahu anhu. Ki djallë që ka me e pa? Djallë i asaj kohë për atë i asaj kohë buri fort krenar me mburje. Musliman sa ta dush, besimtar sa ta dush, namazli sa ta dush. Bile mund të quaj eulia ose veli nga evliat që Allahu Gjeleshanu i sjelën këtë tokë. Sa'd ibn Abi Waqqas i thotë Ribit, radiallahu anhu i thotë, shko dhe biseda me rustumin se çka kërkon ai. Mirë po, se cili prej nesh me qenë se e thret kryetari i shtetit, me mundësi i kishin bleka një partesha treja, një parkundra treja, sefte mi bon, se po thret kryetari i shtetit. Ribi, po shkon të ashtë rustumi, komandant mbret, jasaj kohë me emër, edhe nuk i ndron teshat, nuk i ndron teshat, asat kalin që ka pas me emanja matë mirjoja, ashtu teshat e grisura, ata ta quajmë kundrat edhe mnallët që i ka pas me vete edhe ata të mesme e kështu me radhë. Mirë po, atë musliman lëkin që i ka pas një ka ndryshu as kush. Edhe kur shkon atje të rustumi, e ka pas me vete edhe një shigjetë. Edhe rustumi për ta poshtërsu i ka rëndit njënën anë ushtrin, tjetën ushtrin që a i në mes të hin, kalon në mes. Mirë po atje në fillim e ndalin ato dy ushtartë, e rustumi dhe i thonë ti dush me zbrit prej kalit. Ribi thotë, vallahi nuk zbres as njerë. Thotë, une e kam një letër mi a dërgu rustumit dhe me bisedu matë dhe nuk zbres nga kalim, po kam shku derit e rustumi. Atër, ose thotë kthehem. Nuk kemi kërku ne mu taku, por ju të rustumit keni kërku mu taku me ne. Edhe ata e lishojnë. Thot rustumit dhe uhu jetë khulhin Ribi ibn Amiri radiallahu anhu. Edhe rustumi kure shef atë sahabën me teshat shkoçta, me teshat grisula, lam, pala, teshat pa peglat, pa parfem, katastrofa. Edhe tash i thot me përkthisa, se kis ka dit persian ka qenë rustumi, ka qenë mbreti persis, i thot me përkthis, ju keni ardhë arapt prej Meke, prej Medini, me nashliru neve këtu, me këtë shigjet edhe me këta teshat të grisura edhe me këtë kalin e lodhur dhe të raskapitur, edhe me këta tesha të jo të parfimosura me erë të keqe. Mirë po, Ribi jesë, kjo sahabja tash ja këthen dhe i thot, ne jemi djemë të ri, që jemi, nuk kemi filozofi, por jemi njerës që duam Kur'anin, e duam pejgamberin islam, e duam Allahun dhe shkojmë si pas regullave. Dhe ne, elhamdulillah që Allahu na ka largu se ne kemi besu robin, i kemi besu putat, e sot e kësoj dite nuk i besojmë ata, por e besojmë që Allahu Gjeleshanu është një. Mirë po, nervozohet rustumi nga fjalët e sahabës, më shka përmendi emni shpesh, Ribi ibn Ebi Amir, do shta nuk e mbajni mend, thot ki, mos ta lëshon vendin tim pa ja gjujt mbi kokën e ti një grusht dhe. Edhe kështu ndodh, ushtria e gjun dhe me balte, me dhe, vetëm ta pështërsojnë. Mirë po, sahabja radiallahu anhu, kër e gjujnë ato me balte dhe me dhe mbi kokë, a i qeshet. Edhe shkone, pas ta i kthejen ministrat edhe ushtria komandantët dhe i thonë rustumit gabove. A i thonë, pse? Thot, kur ja ke gjujt dhejën bi kokë, i ke dhoni sharet se musliman kanë me shliru tokën tonë dhe vendin tonë. Rustumi thot, kapnja,
vrapojnë pastimin, por nuk mundën me e gjetë. Shkon të Sadi, radiallahu anhu, të komandanti muslimanve, Rebi ibn Ebi Amir, dhe i thot, çfarë bisede bën, i thot, vallahi, asë gjanë vetëm se më kishin thirë që të më poshtërsojnë, mirë po mburja dhe krenaria ime në islam, nuk i lata të më poshtërsojnë mu, por unë i poshtërsova ata duke mendu se kanë me ma largu krenarin, më gjujtën dhej dhe balt në bikok, mirë po osat, ti e din që Allahu Gjeshanu në ka premtu me sliru atë vend, edhe Saadi radiallahu anhu, qeshet edhe e lexon këtë ajet të Kur'anit, thot kem të reku min gjennetin wa ujun, sa her njerëzit duke umbur me haram i kanë lonë gjennetet, lumejnët, kopshtet edhe vendet ku ka ujë të pishëm, wa zorojnë wa makamin kerim, edhe sa her i kanë lonë vendet kariket edhe tokat pjellore, wa na'metin kanu fiha fakihin, edhe sëheri kanë lonë një metët që Allahu ja kanë lonë muknaq, këdhalike wa aureth naha kaumen akharin, e nësi Allah, këta umet ja kemi marë këti popull dhe ja kemi dhonë ndo një popull tjetër, fema beket alejhim sema u el ardu, wa ma kanu mundharin. Edhe këto janë argumentet Allahu, gjërshan që Allahu i sjell, për ata që din, për ata që shohin largë, për ata që din me mendu, për ata që janë të udhëzuar, për ata që mburën me islam, për ata që janë krenar me islam. Mirë pa ata tjertë, ata në qëfëse sot e kanë, Allahu ja u merë. Për atë qëka këtë ndërshën vëzër, atë që e kemi, të mburim e ma që Allahu dhe lëshandu në ka dha. Kjo është një histori për di njerës Saad ibn Ebi Waqasin si komandant në ushtrinë el Qadisije dhe për sahabën Rebi ibn Ebi Amir i cili ka duru dhe është mburë me islam, është mburë me feja, nuk është mburë me qefët e kësaj bota. E dita që do të ta përmendim sot, do të lasim për Omer radiallahu anhu, kër e ka shliru Kutsin, do me thoni pari musliman, i cili e ka shliru Kutsin, Jerusalimin, është Omeri radiallahu anhu. Në kohën e ti dhe ki ka marë pjesë vetë në shlirimin e Kutsit. Mirë po, i ka pas 40.000 ushtarë. 40.000 ushtarë dhe i ka pas ta komandanta me vete, të ushtrisë. Amr ibn As, një, Sherhabil ibn Hasen e di, Jezid ibn Ebi Sufjan, Jezid i djali Ebu Sufjanit, edhe Ebu Ubejdete ibnul Gjerrah, radiallahu anhu. Mirë po ata, Omeri, kur hinë me këto komandantët dhe 40.000 ushtarë, ata krejt frigohen ata të Jerusalimit, që futët edhe krishterë të asaj kohë që kanë qenë ati frigohen, se kanë me në likfidu, kanë me në bo problem. Edhe duke e pritë se Omeri, kur të vjenë ka me ardhë, Allahu ele me qëfar ushtrije, me qëfar rejnit madhë, jo, Omeri kur vjen me 3-4 vetë. Edhe ato i thonë, po pse be kështu, për Omeri, në të kemi prit, kështu thotë, Omeri, nahnu, kaumun e azan Allahu bil Islam, ne jemi popull, komp, umet, fej, e cila Allah, në të cilën neve, Allahu na kanë ngrit me Islam, fe in i ptegajnë al izzete, fi gajrihi e dhellene Allah, në qofë se ne, mundohemi të ngrisin vetën pa islam, atër Allahu na fundos, na zhduk. Në qofë se ne si musliman, mundohemi të mburemi, ne ta si musliman të vende. Kemi njerës që mburen, për shemëll kër flet, nuk thot ka thonë pejgamberi alislam, ka thonë Nietzsche. Nuk thot ka thonë Ebu Bekri, ka thonë Tolstoj. Nuk thot ka thonë Omeri, ka thonë kujt i une, filan krishteri dhe filan katoliki dhe ortodoksi. O vlezër, po ne pseve mos më mburë me njerëzit e tanë. Po ne, as kemi pas në kombin tonë shqiptar musliman, së të dush. Po qka ka nevoj më mburë me të hujt? Pse më mburë me të hujt, pasi që i kemi tantë? Ne i kemi tantë.
Në që fshata tante, ka diçka që nuk e kanë dit, atëre përmendim atë huj, s'ka problem. Për shembol, rrimën, kështë ka zbolu, nuk mundu me thonë, Molla Filani, se e di kiti din që Nikola Tesla. A nuk shkon me natin e diturin se ndryshojmë, mirë po kur flasim për edukat, kur flasim për fej, kur flasim për regula, pse bemi i marë regullat e huja të i pastanat, po kush ka regula matë mire se ne? Mirë po ne të keqë që e kemi, se na vjen mare me qenë musliman. Na vjen mare me qenë musliman. Duhet pak ma zgana mu ban dhe mu mburë dhe mu krenu që jemi musliman. Thot, pejgamberi sallallahu aleyhi sallam, enë Allah e jëgjme ul evalin e ul akhirin, Allahu do t'i të ban të parët dhe të fundit, li fasli l'kada, ditën e fundit, fëjunadihim bisautin jesme uhu men baude, kema jesme uhu men karube, dhe do të fletë Allahu gjeleshanu, dhe në do të dëgjon, aj që është largë dhe aj që është afer. Allahu gjeleshanu do të thot, e mërtukum fëdajatum ma ahattu i lejkum, ju kam urdhnu, mirë pa ju e keni lanat që keni premtu. Fërëra fatum ansabekum, edhe i keni ngrit familjet e juja, e keni ngrit mbi emrin. Fëllau me arfa u nësebi, edhe sot ka ardita kur unë si Allah do të ngrej emrin tim, vë edha u ansabekum, edhe do t'i fundosim mbi emrat dhe familjet e juja, e në lëmut të kur. Edhe thot, ku janë ata që janë të devotshëm? Ku janë ata njerëzit që kanë devotshmëri? Dhe më thonë, mos lafdrojme ne me mbi emën, mos lafdrojme me baba jem, mos lafdrojme me prindi jem ka qenë komandant, a i prindi jem ka qenë, ku e djune, minister, ki baba, milic, a i tjetri babën e kam hoqë, a i tjetri, ku e djune, si cëllë i lafdrojme me diqka, jo, duhet mu lafdrojme pëse jemi musliman, ose nuk lafdrojme hitë se nuk jemi musliman. A e kuptoni tash ku anë dalimi, nuk lafdrojme njeri o muslimani me mbi emën, edhe me nesep, me familje, po lafdrohet me Allah, lafdrohet me pejgamberin që e ka, lafdrohet me fejnë që e ka. Sepse për ndryshe, në që fse lafdrohet me diçka tjetër, atëherë Allahu, thot, une do të angres emrin, ngriti emrin tim ditën e gjikimit lartë, ndërsa emrat e juaj do t'i fundosi. Të ndërshë, vëzër, me qenë se kjo bot jetë ndorë të njerëzive, për një me ndorë të njerëzive, i shkatru krejt të mamile. Para me ndoj, kush mundot pa dhe ne si shqiptar? A ishi pajtu ju me u dhejt një zi? Shqipt, drejt. Dhe një zi. Ose Ban Ki-moon, ja, sekretari Kombe Bashkuara, ma kines, korean. Uën e shqiptar të bartë, ha? A i të leri pëse ka thonë gjauki e më i pasë të i ka vlonë 20 milion njërës. Nacionalizmi, kërën pytje, nacizmi. Edhe ne, si shqiptar tash, pa feja, s'flash që fej, lene fej në anësh, si shqiptar. A kishë pranu me qenë kryetari janë në njeri zi, veç këto dorët, këto kuqe dhe bust të kuqe mi pasë. Qashtu janë atë zitë. E ki po gjungën kërën zinit kuqe e kanë. A ma kitë zi janë? Kongo, pi Kongo, ose dhe në fukara tash, pi Somalie, ki pa të fmi që janë të vdek, a i rritët e marë me shkollojme i thonë, hëtë se djali mirë ti, ba në kryetar. Po i qëfarë be, a i zivi neve të bardheve, e, a i zivi, kjene ba i zdi me hezë, e di në kushina, kushin, e di në, ne. Ama musliman të bajnë këtë. Unë jam duke folë tash në qëpse mburimi me musliman lëkë, nuk ka probleme. Dini pse nuk ka probleme. Se me qenë se kishë qenë i bardhi, atëherë e kishë vanë zanë, e zanin të kusht tjetër, mirë po për Islami ka thonë Bilalit, thire e zanin ti. A kush ka qenë Bilalit para Islamit? Rap! As gjanë, as kush, rap! E ka rej, se cili që e ka taku e ka rej, ka dishpull e ka thonë. A më kërë e ka pranu Islamin, Allahu Gjelshan e ka ngrit, edhe ka qenë muezin, i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe prej atij që ka vdekur me Islam 20-30 vjet nuk e ka thirrë zonin. Derisa atëherë ka lut një prej halifeve, Adeve Bilalve, pashallojin. Kënda ka marr malli be me ngu zonin tan. Jo, thot unë kam qenë muezini i pejgamberit alaihi wasallam. Si të bona muezini diku tjetër?
Po, po, Bilali ka qenë muezini pejgamberi islam, i zi amaj ka qenë muezin. Se kur e ka vnuat gurin e madh në bark, ai ka thonë Allahu Ekber. A ne të bardhit, Allah pe e vnuat gurin, shkrinjët bardhit, shkrinjësh. Ne të bardhit e të bardhit që asganën e. Nuk ka i bardhit i zivi portokall të jeshilti. Nuk dalon njerëzit me ngjirë, dalon njerëzit thot Allahu Einel Muttakun. Ku do t'ju? Devoçmit, ku janë të sinqertit? Ata që i frekon Allahut, ata ne të vinë në të hinë gjëllet. Ju tjertë, që në lafdru me edhe hundën të naltë kënë e majta. Ta shofim. Në dërshën vëzër, prapë, këthejemi të Sa'd ibn Abi Waqqas radiallahu anhu, të regohet në historinë e ti, thotë kërë jemi taku në Sa'di radiallahu anhu të regon për në luftën e Uhudit. Thotë kërë jemi taku me mushrikt dhe ne kemi qenë me pejgamberin sallallahu aleyhi vesellem, para se të fillon luftë e Uhudit, jam taku thotë me një sahabe që emrin e ka Abdullah ibn Ebi Gjahsh el Qureshi. Abdullah ibn Gjahsh el Qureshi radiallahu anhu. Edhe i ka thonë Sa'di, a e bajmë një dua para se të him luft? Thot s'ka problem. Edhe Sa'di transmiton dhe thot kështon, vallahi thot, kemi shku pas një gurit math, jemi ule dhe i kemi që dort. A i në veti pa bandua, unë në veti. Se cili është lut diçka. Shive tash, ki Abdullah ibn Gjahshi që kanë shlut, me qenë se ki lutet edhe ne themi amin, në ndodhe edhe neve si kuraj. Por në qka këdo atë, mëse miri o në veti mi bo. Mëse i prit një veqim, imam i banduati amin, imam i duati amin, imam i kujt diçka thoti amin. Jo, a imam i bandua, anit, e ne ti bani duan të ande. Qka du që lutë Allah, ti i din ato duat e tuja. Shife Abdullah ibn Gjahshi që ka thonë, Allahume inneke ta'lemu enni u hibbuke. O Zot, ti e din që unë dua ti. Allahume inneke ta'lemu enni ma kharështu illa irdhaën leke. O Zot, ti e din që unë s'kam dalë luftën e Uhudit për posën me të knaqë ti. Allahume inni es'eluke en tansure rasuleke sallallahu aleyhi ve sellem. O Zot, unë e kërkoj dhe lutëm ti që ta mundësosh të fiton për nga meri sallallahu aleyhi ve sellem. O në të allaki bejni o bejne kafirin bike. Edhe o Zot, ma mundëso që unë të takona me ndonjë jo musliman këtë luft. Edhe të kam dëshirë unë, o Zot, që të vdes këtë luft. Edhe të mvret dhe një kafir jo musliman. Edhe jo vetëm të mvret, po thot ma masakrant, ma pret barkun. Va ju të gjda enfi, të ma pret hundën me thik. Va ju fka ajni, edhe të minzer sit. Va ju këta udhuni, udhuneje, edhe të mi pret vesht. Kështu ka bon doa. Para qka këtash, me qenë se hoxha unë e bëjkështu doa ju amin. Me të doth, me va pret vesht dikush. Por atë qkak nuk do me thonë, ati e lidhën fillim, unë e bajdo ju amin, unë e bandu a amin. Unë përshemë, Allah, Zot, hiq dube par, asë një dinar, hiq, ju amin, edhe vjetë një tingal. E qka përmët më sanina? Jo, si cëllit duan e vetë, unë e me vla, ku e di, unë e jetën e kam drishe, përshemë, Allah, Zot, Mercedesi i madh një zastafe, du ju amin. Mëse kitë dijonës kam e zastafa, jo. Si cëllit e lutë Allah në ma qka ka nevoj, e kuptu tash, ku e kam qëllimi, se shife, Abdullah ibn Gjahshi e ka lutë ndrishë Allahun, ndërsa këtu ka qenë Sa'di. A e transmiton, a e ka lutë ndrishë Allahun. Edhe Sa'd ibn Abi Waqqas i thotë, vallahi, Allahun është një dhe nuk ka tjetër për pasti. Kuru kri luftë e Uhudit, qka me pa, kuru kam shku dhe kam gjetë Abdullah ibn Gjahshin, qka ka bon dua që ashtu Allahu e ka mundësu, ja kishin qa barkun, ja kishin prej hundën, ja këshin zirë sit, edhe ja këshin prej vesht, edhe ka vdek karoshejt. Qka e ka lutë Allahun, Allahun gjërshanu e ka? E dini pse, si ki bo është mburë me musliman lëkë. Këti ki u ka knatë për musliman, ki u ka knatë për ka vdek për hirë të Allahut. Ne e, në dime njëshën luft kina bo dhe gjimësa i ram pishmanit, gjimësa u banën hajduta, gjimësa të dalavergji, se cilë e shfridzon, une. Ka dalbe po, ku e di une, pi 4.000 vetëve, asë nja nuk metë në shtarë, ketë komandant të obanë. Une, mësë më borbe se, s'ki bon kur gjonë vlojt dashë.
ku janë dëshmort, ku janë shahidat. A interesohet dikush për ata? A kanë dikush për ata? Askush. Une. A se kur gjonë s'ke bon. Një njerë që i mburët me ata që kanë vdek, ja, a se kur gjonë. Atë mere në gjubre gjuje. Ska, ne duhet më mburë pëse jemi musliman. Ajo, unë kam qenë komandant. Pëse a veç ti ke qenë komandanta? A s'ka pas tjera? Po pëse se boni luftën vetë, ma që ti ke qenë komandant? Po të ka dashe dikush tjetër. Se më të fullën për një ditë tre, për krejt komandantët e shqiptarve, ku do që janë? Komandant unë, punë më, me qëka mburës ti? Ti mburës se ke qenë komandantë, rri komandantë, iqë me si ki gajli. Rri komandantë, jo, duhet më mburë se jemi musliman. Duhet më klenu që jemi musliman edhe mos me shfridzu emrin tonë. Mos me shfridzu të mirën që Allah të ka dhonë. Se ata që nuk din me shfridzu prej lartë shumë poshtë bitë. Ta dini një vëzër. Allahu kur do dika me ngrej, e ngrit lartë. Kur do me fundos, e fundos shpetë. Një tjetër që është mbur me musliman lëk, me islam, Enes ibn Nadhar, radiallahu anhu, edhe ki ka marrë pjesë në luftën Uhudit. Lufta Uhudit është punë më e dhimbshme, sepse në këtë luftë kanë humbur musliman dhe shumë kanë rënë shahida. Edhe ki ka bën dua, edhe kur kanë shkuë kanë pa i masakrum, i vra me 80 shigjeta në trup. Edhe se s'kan mund me hetu se kush është dasht me e thirë motrën e Enes ibn Nadharit radiallahu anhu, edhe ajo e ka hetu si pas gishtave, ngishte e ka hetu, se në trup, hiq, në ftir, hiq. Hiq, e kanë prej, kanë bonz, të ne i thonë salat. Nuk e dija greke, a shope, mis mi qi djath. A i djathi e dalon. E ti ku e dalon fëmin tantë, e dalon dikun. Baba e vlaj e dërmet vetit, dalohemi në dikun. E motra e ti e ka dalu, ka thonë kjo është Enesi, radiallahu anhu. Pse, ka thonë ai, la e gjiduri hal gjennet, gjennet e minduni Uhud. Nuk mundna me gjetë, une erën e gjennetit për posin Uhud. Edhe ka ra shahid në Uhud. Inshallahu gjeshanuhu. Jo, ka pranu shahid lëkin, nuk dishem në këtë. Të ndeshën vëzër, Ibn Tejmije, rahimuhullah, thot, muslimoni linë diher, qafiri vdes diher. Do gjeni më vëmendje. Ibn Tejmije, rahimuhullah, thot, muslimoni linë diher, qafiri vdes diher. Kur linë muslimonit të nëherë? Kur e linë në në vetë? U kri puna. Kur linë muslimoni herën e ditë, kur e pranon islamin, hinë në islam? Ju këni me thonë për këtë muslimanina. Për këtë muslimanina, ma namazin Allah si këna njësë me falë. Këtë muslimanina, ma në midis drejkës sigarin në gojë. Këtë muslimanina, ma sladoleti e disi shkon verës. Ramazan të në drejkë. Këtë musliman. Jo, muslimano, kur të ka linë nana, edhe kur e përfatëson islamin për një me obligime dhe që në vend. Qatëher, lindje e jote e dita. Do me thonë muslimoni lindje herë. Kur e lindë nane e vetë si musliman, dhe kur e përfatëson islamin, do me thonë e përqafon, e përfatëson, shumë fjalë mundën në mi mështu këtu. Edhe ka shkon të regon që muslimani mirë është, mirë po edhe e kap me dhëmbala fejnë, edhe Kuranin, edhe Sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ndërsa qafiri vdes diherë, e para vdes, kur Allah ja ka vullos zemrën, si qafiri, edhe jaton këtë jetë, si qafira i vdekur është, edhe dita kur në varë Allah e dënon. Dihera, muslimoni Moskave të ti di, ke lindë Moskane, kjo me vdekë, po iqë me si ki gajlët. Po vdekja supero për muslimonin e mirë, vdes hinë në varë knaqët. A ma ose në gusht be u, ti ka me të bon, iqë sa qile dhe toka me si ki gajlët. Ki mu knaqë në varë, veç banë muslimoni mirë. A ma tashë, dikush mërzitët. Ka me vdekë, a i mërzitët që dalavere ka bon, ka rrendë, ka vjetë. E ta shka të të bëjë vlaune, së në të heki, së në të fshinë gabimet. Ki mërzitët. Ama i musliman i mirë që s'ka të lavere, pëse të mërzitët për vlaune. A i dherë lindë. Edhe kur vdes, dherë për Allahot edhe hinë gjennet, insha Allah. Thot një djetar i huaj i të quaj me Evropës, thot, shumë problem ne
Krishterët e Evropës, ja u kemi dhuru aeroplanin juve musliman. Ja u kemi dhon frigiderin, ja u kemi dhon shporetin, ja u kemi dhon veturën, ja u kemi dhon telefonin, ja u kemi dhon raketën. Ku e di bombën atomike, çka s'kan drejtë që ato? Edhe kitë qefet e kësaj bote, ju muslimant nuk mundet me na dhon islamin. Haram ju koftë. A e kuptut? A jo. A edhe njerë të thamë. Thot ne qafirat, jo kemi dhonë kitë mirat e kësaj bote. Ju muslimant nit mirë të kësaj bote dhe të botës tjetër së lavat. Nuk punoni që ne të bomi musliman, ja. A, njëri menë qëraj. Nuk e ka thonë pa djave, kjo e vërteto. Ketë senët, thot, kitë mirat vadham, ju nuk mundet me na uzun fejnë e vërtet. A, është e vërtet, kjo e vërteto. Se shqiptar 80% që shkojnë në Evropë nuk shirin të i bajnë musliman vetën dhe Gjerman, po mundohen më bojnë Gjerman me zërtë. Në vend më arë shqiptar, kur ta sho, a, dhe majnë e cajtung. Good, good. A, edhe, shka me bojnë, Gjermanisht folë, në zdina, Frankfurt, tamam, Frankfurt. Vantin me veti, emancipimin, Hitlerit, edhe shte ne duhet me duru. A shife ki qka për thot? Thot, ketë mirat e kësë botë, ja kemi dhonë, s'keni ardhë, me na të regu hakin dhe fejnë që ne të pranojmë fejnë ju, e juaj. Qka me bojnë, isha Allah në vëzën. Të ndashë vëzër, në këtë botë ka dikush që anë ropi parës, ropi dinarit, i dirhemit, i euros, i dolarit. Dikush e beson se si të bojnë t'i mathe dhe qaj, qate ka i feje e kombe, s'ka kurja, a u bojnë a minister, ta mam, une e mrina. Po dhe a i saj, qate ka pas qëllimin, minister, a unë i qëllimi e më është me hi në gjenet. E a mendoj që edhe qëllimi të gjithë juve këtu, edhe i të gjithë muslimanve. A ma dikush, që unë është mbrenda nesh, thot une u bojnë, ta zonë, ku e di, une u bojnë a policë. Edhe maj, s'ka si intereson, e tjetëre thot u bojnë a ushtarë. A tjetëri thot u bona une shërbim sekret. Ki tjetëri thot une u bona ho, s'ka nevoj mu falmi. A, diplom kam. Une diplom me fakultet, e në mojën e namazin, diploma nuk shkojt. Ane, ane, se plët haxalar zati kina që kështon. Heq me s'kini ga, sa të dush kije. Që me namaz, fort e fort, s'ka lidhe me namaz. Shalin 3 metre, ama që e pi namazit friket. Isha Allah, mu më vëzan, juve dhe të gjithë muslimane. Të ndeshën vëzër, thot e Buhurejra, radiallahu anhu, është histori e dhimshme, nuk e di unë sot kam mundësi me të regu dhimshëm. Thot një dit prej ditve, atë shumë isha i uritur, s'pata hangë ditre dita, një afushtim, e fala namazin akshamit pas pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe une pasi që e falë akshamin dollat e dera e gjamis dhe pa buke pa oj dhe duke pritë se dikush ka me më thonë hajde e Buhurejre se të une i endark. Kaloj ka une Ebu Bekri radiallahu anhu dhe une thot si e Buhurejre ma i ri për e pyes një ajet të Kuranit që të masqaron e Ebu Bekri që e ma i vjetër e ma i ditur. Edhe mos më thot, hajde me mund të shpija edhe mas tjaron a jetin edhe me buk. A i thot, iq, mas tjaron a jetin edhe mlati. Ma van, kalon mas diminutave, Omer radiallahu anhu në për e ves. O Omer, ja Omer, a ka mundësi këta jet me mas spjegu, fetfa, Omeri ja spjegon edhe shkon punën e vetë. Thot, ma van, e takoj Ebul Kasim. E dini kush është Ebul Kasim? Ebu Kasimi është baba i Kasimit e ka emrin Muhammedi a.s. Se ka pas një fëmijë me emrin Kasim. Edhe i thonë Ebul Kasim. Gallapin e ka Ebul Kasim. Kalon thot pejgamberi sallallahu a.s. Edhe kur më pa mu tha i pejgamber ka pas vaj. Une po e veti diçka i thot Ebu Hurejra. Hajde, hajde me mu. Hajde të shpia, tham kapi për dole dhe të shpia, se e ka di që une kam gajle buke dhe ujë, s'kam gajle ajeti dhe hadithi që jam duke i parashtru. Edhe thot muli në sobën e vetë, në shtëpinë e vetë, edhe poj vetë të shpijës, a ka diçka me hangë,
Ata po i thon, njëran prej gravet, për mësëm thot, ja, vallahi, s'ka zëmë, vetëm se pak qumsht, që në ka thon familja e filanit. Mirë po, për nga me e shlam i thot e bohrejrës, i unë si i unë, shko thire, që këtë familje, krejt që janë, 10 vetë, 20 vetë, 30 vetë, 50 vetë, letë vinë, sa unë të ndalë të unë. E borera tha ka thonë për nga mere dhe unë e izën, bismillah shkova për i thirja, ma ta jo largë në gjami, sepse ata kanë qenë njerës që ditën kanë punu me dronë, kanë shida mësë kanë pas shtëpia dhe është dashë me fletë në gjami. Edhe për mësëta me ka di që edhe ata janë tundë. Ka thonë shko thiri, tha unë e valla për që ditëna. Qëfar njeri ki për nga mere me një tazon, me një shishe, tamël, thë shko thiri 10 vetë, 20 vetë, shkova i thira. Edhe erdhen ato. Atëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i thot Ebu Hurajrës, merre këtë shishën edhe i nisja prej fillim. Thot, ja, e mora shishën me qumshti edhe nisja piti pare, pi, qumshti sharxhohet. Ajde i diti, pi, krejt veç pi, pi që asoj shishës, qumshti veç stohet. Ato pi, qumshti stohet. Dume thonë, ka qenë mucjize e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Edhe në fund pejgamberi i thot merre ti ta quajmë si vorr pesapi. Edhe që ka pas qumsh më shumë, për shembull 10 litra i kanë dhënë. Ama kanë qenë bile e moj mend një ders që kam treguar më herët, prej 50 deri në 100 vet kanë qenë sonte të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, prej 50 deri në 100 vet. Kanë qenë prezent që kanë pi nga ajo shishë ose nga ajo vorr, ta quajmë qumsh. Dhe pejgamberi sa më thotë Ebu Hurajrës, hajde Ebu Hurajrë, pi, thotë unë bismillah dhe po ja nisim me pi, unë dopa. Po sho thotë pak, o Ebu Hurajrë, hajde prap, Ebu Hurajrë, për së ditë jërë, kam pi, hajde dhe njëherë, deri sa mu mushën me damart me tamën. A, fukar Allah ki madhë, i që ka konë të vdekë për bukë, djali. A mo pejgamberi sa më vaj, trakë për dore, hajde të unë. O, pejgamber, s'kia s'tje, hape më s'ki gajle se qka t'kejmë, sa, a ka për mu, se, për mështë më thotë kështon, kur ka për 2 vetë, ka për 4, kur ka për 4, ka për 8, kur ka për 8, ka për 16, nëse inat 200, ka për 400, nëse jemi 1000, banët për 2000, mirë përse, e dini pëse, se njeri ka sinin e undë, shtaj, për që e më dhe me dal jashtë, bostanin më të madh që është mundona me bleu një ditë bleta një fapë nova këtu vallasën e majsha. Mu duk i vogël be, si mu hajke para iftarit, a? Kur të në mas iftarit këshim prej asë një copë, nuk shkojke. E di njeri, sa ma shumë i unë që ha, ma shumë ka me rak me pas. Par, a më kërë që janë njëse i që kërë gjansën ha. Por a qka, kësiri është i unë, por a kur të keni për divet, thire dhe dit tjerë, se ti sirin e unë të ke edhe ki pregatit ma shumë, duke me ndu që nuk del, ama jo, del. Nëse plus e fillon me bismillah, për e mështëm ka thonë kështu. Kull bismillah, ha me dorën e djath dhe ha para vetës edhe hiqë më si gigajle se Allah dhe shanë në ishton pasurin. Të ndërshëm dhezër, kjo është gjitha ajo që sot e kisha pregadit me mësu vetën dhe juve. Isha Allah, Allah dhe shanë në bandë mundshme të mburimi dhe t'jemi të krenar me këtë fejt që i kemi, sepse e feja e vetme e pranuar të Allah dhe shanë është feja islame. Inshallah Allah na uzon edhe të gjithëve së bashku në xhenet na çon. E qulu qawli hadha wastaghfirullahi li wa lakum wa li sa'iril muslimina min kulli dhanb wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.